Punisim mbledhje në radhës së Komisionit Hetimor për Shërbimet Publike të Sterilizimit dhe të Check-upit në Shëndetësi. Kuorumi është i mjaftueshëm për të vijuar mbledhjen. Në rendin e ditës janë tre çështje. E para është plani hetimor, e dyta plani i vizitave javori dhe e treta plani i dëgjesave të dëshmitarëve. Dua t'ju informoj që dje kemi pasur një takim me kryesinë e vogël të Komisionit Hetimor. Kemi diskutuar gjatë, nëse ju kujtohet herën e fundit kemi pasur një diskutim, një debat në lidhje me pikën 2 të planit të hetimit. Ende po diskutojmë pikën 2 të planit të hetimit, vazhdojmë mbetemi në dy pozicione të ndara, të cilat pas sjellin edhe ndikim në listën e dëshmitarve, po edhe ndikim në planin e vizitave. Ndaj me lejen tuaj, unë do kërkoja që ky diskutim, meqense nuk është ezauruar ende, të vijojë në kryesinë e vogël për ta sjellë për vendimmarrje në mbledhjen e radhës të Komisionit Hetimor. A jeni dakord që pika e parë e rendit të ditës të shtyhet për herën tjetër, nën kryetar? Po, jeni dakord, gjithë dakord? Gjithë dakord. Dua gjithashtu t'ju informoj që për të dal nga ngërçi dhe për të filluar punën, Komisioni Hetimor sot ka dërguar më së fundi të gjithë kërkesat për informacion, janë firmosur dhe dërguar sot të gjitha kërkesat, edhe ato të propozuara nga ekspertët e propozuar të opozitës, edhe ato edhe shkresat, kërkesat për informacion, pra për mbledhje faktesh të propozuara nga ekspertët e majorancës, janë dakordsuar gjitha shkresat dhe dërguar, pra është një pikë e parë e mirë, le të themi, e punës së komisionit. Për të vijuar në pikën e dytë, kemi diskutuar pra për vijimin e një plani vizitash, rishikimin e një plani të draftuar dhe të propozuar nga ana e majorancës. Është dakordsuar që këtë javë dhe javën që vjen, ndërkohë që priten që të merren përgjigjet e shkresave për informacion, se cila prej tyre i ka lënë një afat prej 7 ditësh institucioneve përkatëse. Pra ndërkohë që presim përgjigjet e këtyre shkresave, do vijojmë me vizitat në terren. Është propozuar dhe po e hedh për diskutim dhe për miratim. Janë miratuar, është propozuar pra plani i vizitave për 2 javët në vijim. Propozohet që ditën e premte këtë javë të bëhet një vizitë në Durrës, në spitalin e Durrësit, dhe më tej do vendosim për vizita në një ose dy qendra shëndetësore apo në një laborator, por e gjithë dita do të fokusohet në Durrës për të verifikuar në terren qoftë pjesën e koncesionit të sterilizimit në spital, por edhe për të bërë vizit për të parë në terren se si funksionon edhe koncesioni i check-upit. Për orarin, për vëndin, për gjithë shka tjetër, për detaje, do t'ju informojmë me anë të zyrës së shtypit të kuvendit. Kjo është java parë. A jeni dakord me javën mundi? A jeni dakord me planin, sepse do t'i miratojmë planet javore? A jeni dakord me planin e javës së parë? Dakord? Dakord, gjithë dakord. Për javën e dytë, meqense përsëri është një javë që ne presim që të marrim informacionet. Për t'i lexuar, shpresojmë që sot java të kemi përgjigjet nga institucionet. Për t'i lexuar, shfletuar, studiuar, analizuar bashkë me ekspertët, sugjerojmë që ditën e martë, meqense ka dhe komisione, të bëhet një vizitë tek spitali i traumës, meqense na jep mundësi që të lëvizim mbas komisioneve.
dhe po ashtu do të diskutojmë nëse do vizitojmë në të njëjtën rrugë, pra një qendër shëndetësore që do e caktojmë së bashku dhe mbase edhe një laborator për sa i përket të koncesionarit të check-up-it. Ndërkohë që për ditën e premte, pra është bërë propozimi që të kemi një vizit në veri, në një qendër të madhe ku të zaurohen këqyrjet e operimit të dy koncesioneve, një në Shqipërinë e Mesme, le të themi, dhe një në jug. Pra propozojmë që për veri të shkohet në Shkodër në fundjavën që vjen dhe në Vlorë pastaj në Lushnjë është bërë një propozim, mund të bëjmë një ndalesë dhe pastaj në Vlorë në fundjavën që vjen, pra për të zauruar të gjitha këqyrjet në terren për sa i përket operimit të dy koncesioneve, sterilizimit dhe check-up-it. Në fund të javës që vjen, shpresoj që neve t'i kemi ezauruar dhe javës tjetër pastaj do fillojmë me dëgjesat, po para se të kalojmë tek dëgjesat, doja kaloj fjalën për procedurë nën kryetarit zotit Ndreca. Jo, vetëm për lehtësi, ndoshta do ishte më mirë që komisioni na autorizoje kryesin për t'i ndarë këto detajet së bashku, pra le të themi këto vizitat, oraret, si që është këto detajet, është mirë që përsa ko bjem dhe akord në komision, në autorizoj komisionin që t'i ndajmë kryesim, në mënyrë që mos t'i vendosim sot, sepse do shtë ato ketë dyshime dinamik tjetër. Okay, dakor, gjithsesi bjem dhe akord që t'kemi në Durrës, në Shkodër, edhe në Lushnjë, në Vlarë, apo ja? Bjem dhe akord. Pastaj, për pjesën e orës, vëndit, apo të vizitave që do bëhen, do t'ju informojmë më në detaje në basi të përcaktojmë kryesia e vogël. Bini dakord që për këto dy javë të fokusohemi të vizitat në teren dhe përkëqyrjen në vënd të operimit të dy koncesioneve, sterilizimit dhe të check-up-it. Të gjithë dakord, asë një kundër, asë një abstenim. Përsa i përket planit të dëgjesave, për aq kohë sa ende ka një ngërç në përcaktimin e objektit, pra pikës 2 të planit të hetimit, pjesa tjetër është miratuar, me kryesin e vogël dhe e kemi për ta hedhur këtu për miratim, për diskutim dhe për miratim, ne propozojmë që dëgjesat të fillojnë në datën 3 qershor, pra kohë e mjaftueshme për me qënë se sot dalin kërkesat për informacion, 7 ditë në rastin më të mirë për të këthyër për gjigjet, i lijet gjithë java që vjen ekspertve dhe deputetve për të parë shkresat që do vinë javën që vjen, dhe të nisim të ditën e hënë me datë 3 qershor, të nisim dëgjesat me antarët e grupeve të auditit të KLSH-s. Pra do t'i lëm gjithë ditën e hënë, Partia Socialiste, deputetët e majorancës kanë propozuar disa emra të personave që kanë qenë pjesë auditit të gjithë raporteve që kanë të bëjnë me koncesionet e sterilizimit dhe të check-up-it, apo auditet që janë bërë në përspitale. Është pranuar pra e gjithë lista që është propozuar, nëse ka emrat të tjerë ju lutem na thoni, po dita e hënë do t'i lihet para dite dhe mbas dite, datë 3 qershorë, mbajeni mend, do t'i lihet KLSH-s, ndërkohë që në ditën e martë do të ftojmë nismën thurje që është edhe kallëzuesi, pra ato e kanë kallëzuar në SPAK. Pra do lëm një orar besoj mbas komisioneve, mbas mbledhjeve të komisioneve që gjithë të jenë të gjithë ose në drek ose mbas dite që të mund të jenë të gjithë prezent. Këto janë dy dëgjesat që neve i kemi përcaktuar, për të vijuar pastaj me ditët e tjera. Dua t'ju informoj që lista e propozuar e dëshmitarve qoftë nga opozita, qoftë nga majoranca, është goxha e gjatë dhe dua t'ju ftoj që ditët në vijim, kur fillojnë dëgjesat, mund të kemi punë intensive, para dite e mbas dite do na marri dhe orë të gjata për të zëvendësuar ato 2 muaj që ne kemi humbur. Pra do të jetë e përditshme
dhe do tjetë edhe punë me orë të gjata, sepse kemi një numër të konsiderueshëm dëshmitarës, dhe për më tepër që bëhet fjalë jo për një koncesion, po bëhet fjalë për dy koncesione. Pra do kemi dëshmitar nga të dyja koncesionet që do të ftohen për të dëshmuar. Deri këtu kemi arritur me planin javor të komisionit. Jeni dakord për dy dëgjesat e para dhe çdo të hënë do ketë mbledhje të kryesisë së vogël të komisionit për të vendosur për javën dhe javët në vijim për t'ia prezantuar pastaj komisionit për miratim. Kush është dakord me dy dëgjesat e para, pra me datë 3 dhe 4 qershor? Dakord. Të tjera, tani keni diçka tjetër për të shtuar? Shtoja që vërteta është që na ka ndihmuar kjo mbledhja e kryesisë për ta bërë më eficiente punën. Dhe vërteta është që ne kemi rënë dakord për shumicën e gjërave, edhe për listën e dëshmitarëve. Në fakt, ne dje kemi dakordsuar praktikisht 80% të listës dëshmitarëve. Është vërteta ajo që thotë kryetarja që do na duhet punë intensive, ashtu si, por në ndryshim nga kryetarja, mendoj që ne realisht nuk kemi humbur shumë kohë, dhe kemi kohë, sa kemi edhe 2 muaj tjerë që na presin dhe besoj jemi brenda afatëve për të respektuar datën 21 korrik që presupozohet që do jetë data ku do kemi një raport nga komisioni. Unë mendoj që se besojmë pas saj do jetë pika që do të lejmë një ditë apo orar, ta lejmë përsëri tek kryesia në mënyrë që t'i njoftojmë për ditën tjetër, për sa kohë ne kemi miratuar këtë kalendarin e themit vizitave. Mendoj se kjo është mënyra më mirë për ta vijuar punën, mbasi ne të kemi marrë dhe informacion nga institucionet siç e kemi kërkuar. Atëherë kemi edhe gjithë në kushtet për të bërë edhe pyetje dëshmitarëve, sepse ne presim të marrim informacion dhe përrejdoj dhe antarët e komisionet do jenë më të gatshëm për të realizuar seanca eficiente pune me dëshmitarët. Kjo është ajo që dohet thojë dhe mendoj që s'ka arsye që ta keni në i gjë. Ka diçka? Ja. Shqy gjë. Faleminderit. Keni diçka për të shtuar? Ja, atëherë duhet ta mbyll këtë mbledhje, duke ju njoftuar që të hënën që vjen përsëri do mblidhet kryesia e vogël e komisionit dhe do ju njoftojmë për mbledhjen e radhës, si dhe do t'ju japim informacion më të detajuar juve dhe administratës së kuvendit në lidhje me vizitat në terren. Faleminderit dhe ditë të mbarë.